Partia Alianca Macedonase për Integrimin Europian ka reaguar nga Korça në lidhje me zgjatjen dyjavore të censit të popullsisë nga Instati, duke e parë këtë vendim si të drejtë për shkak se një pjesë e komunitetit Macedonas që jeton në bashkinë e pustecit por punojnë jashtë Shqipërisë të kenë mundësi të regjistrohen. Së pari si parti politike kemi përshëndetur këtë vendimin e Instatit për zgjatjen e dyjavore të regjistrimit të popullatës, për vetë fakti se ka shumë Macedonës në zonën e Prespës që punojnë në punë sezonale si në Macedoni, ashtu dhe në Greqi. Gati 300-400 punonjës çdo ditë kthehen me vones, ose njerë në javë kthehen në vendbanimet e tyre në Prespë, prandaj themi që me qenë se u dha kjo mundësi, u shty ky afat, të përfshihet edhe zona e Prespës për të arritur që të regjistrohen gjithë Macedonasit në këtë proces. Nën kryetari i partisë Alianca Macedonase për Integrim Europian, Eftimi Trevski, e konsideron vizitën e ambasadorit bulgar në pustec krejtësisht jo normale, duke cilësuar si përzirje në punët e brendshme të shtetit shqiptar, pasi sipas tij po tentohet të manipulohet rezultati i censit.